Për ju edhe për publikun e gjerë, para se të adresoni pyetjen, duhet njëni shumë mirë legjislacionin shqiptar, në lidhje me informacionin e klasifikuar sekret shtetëror dhe procedurë dhe aktet normative që normojnë punën për procedurat që ndiqen për pajisjen me certifikat sigurie të gjithë drejtuesve policor sipas vendimit të komisionit. Nuk keni informacionin e dur dhe jeni gabuar në pyetjen që bëni. Unë për këtë jap llogari në dy institucione, drejtësisë dhe komisionin hetimor parlamentar.